vetën e kemi folur në Rex Palile. Menduam këtyre tek tregimi të Fenitës kur kemi pas ekspozitë në galeri të ortë në Varanës, ku kanë pas në ortë dy delegacione. Po ka shumë specifike Ishte ngjarje pak sa interesante, është edhe politikisht e pakapshme për atë kohë. Se, thëmë, ishim antar të lidhjes komuniste tonë ishim. Edhe unë e posaçërisht dikur më patën se kur punojshe si për dekane, ishe dekane, ishe drejtor i studimeve pas universitare, ku mes me të shtimës edhe si sekretar partisë. Tënët me ti flugë. Edhe, hajde, po punon, përqën ronë, hajde, bënja ngarkoj edhe këtë. Po, aty, kur u bo ekspozita, ishin planifikume me ardhë Amerikanët. Kishin lajmëru galerisë, adi që do të vime në hapjet ekspozitës. Po, ndërkohë, erdhen u informum se do të vinë edhe një grup të ambasadës të Rusisë, do të vjenë në hapje të ekspozitës. Edhe tash maradhanjet rusë-amerikane nuk ishin kushysh. Edhe të takoshin aty në distancë shumë të afërt aty, nuk binte kushysh. E të bisha unë e viktime ishte edhe ma kërqysh, disi u gjetë një farë, ata e gjetën rusët, e gjetën solucionin që të vinë ma vonë, shumë pe. A shumë pe që të vinë ma vonë. Masi që të hapet ekspozita, tha na po vinë atër. Edhe në hapje shifet aty, në hapje të ekspozitës janë delegacioni Amerikan, është në vit parë, kurse fotografi me ta nuk kom, se erdhen, e bilim keq pasa bërë që fotografi aty nuk më ka bo fotografi me ta, të ju spjegu grafik për grafik, ju interesojke, grafik për grafik ju kom sqaru idenë që shu kom fitu idenë, që shu kom realizu e kret, aty dhe të po. Edhe ajo më patë një farë emocioni, thash se edhe po një gjanë galerisë dishka, edhe mu si person, si galeri, po bëhet ndaj farë konfuziteti, maradhanët nuk ishin kërqysh, po del dishka, por në përgjithësi përfundoj bukur, ata të kënaqën dy partë, delegacioni Amerikanë aty, u fotografova me ta, me të gjithë, me këta tjertë u falenderun që pata mirësi që ju i prita dhe ata ju bëna edhe një veçant, një sqarim të veprave të mia dhe përfundoj mirë. Kështu që ato gjana ndodhin të artisti mirë janë që ma kujtove e që i evokoj se nuk janë gjana të rëndomta, por janë ndodhin. Edhe kështu në gjithmonë ka me pas raste kur janë ekspozitat edhe në Beograd, kum pas në grafishki kolektiv. Është përballë Hotel Palace, e në qendër Beogradit. Ishte planifiku një profesor i akademisë me ma hapë ekspozitën. A i tha, unë kom qef me ta hapë ekspozitën, që tha ti parës, i kimi rrugët pak maradhanjet, ashtu nuk kanë qenë të shkputën, që janë tash, që s'mundesh me marrë me men, po i kimi rrugët edhe dhe po më tha, unë e ta do ta hapi ekspozitën. Thash mirë, adi thash, po kam dëshira, adi. Edhe, kur në hapje të ekspozitës ndodhin të gjanat e papritura, profesori im, Mihajlo Petrov, i cili e ka themelu grafiken në Serbi. E mu ka dhënë mësim, edhe nuk e kishin thirë në hapje të ekspozitës, po kishin marrë vesh në përmjet
televizionit, të radios, kishe majtë që në orën kaq, Fatmir Krypa hapë, Fatmir Krypa që më studenti jam, e këta se më kanë thirë mu. Po, u ardhë me zatë, një farë konflikti me galerina i profesori, e këne kishë mu hapë ekspozita, u boje një gja bukur e pakonçme, më në fund ata panë që kanë gabu, na falë profesor, se pasim ku ka bo e pa qëllim, tha studentin më të mirë të imin, mes me më pru ftesën, unë e me marrë vesh në përmjet mjetëve të informimit më ardhë. A i nuk përtënte se ishte edhe në moshën, në pension, erdha ashtu pak i revoltum prezencën e njerëzve, thash po më prishet ekspozita, kokën midis Beogradit, thash, o zoti i madh, thash. Aja shoqja ime, flejtem në hotel përballë, Pallas. U qova në mëngjes, u në flejnë si top. U qova në mëngjes, tashti galerinë e kisha kashi, 10 metra përballë. Shme kalu rrugën. Po. Edhe pikqyri galerinë, kur së ardhë hala, po, thash, nese, po presën, ka dalim hajë mëngjeze, thash, a fjetë ti? Hista së më flejtë. Thash, pse? Jo, mërë, thash, ti se mërë gjumi, vada. Po, mirë bërë, thash, rrije, pse së mërë gjumi? Thash, ku, tha, me nëjësha, se kisha ciklin e këtëve malësore, kom shumë kësi sene, e kisha ciklin e këtëve malësoreve. Tha, ku t'i shojnë, tha, në midis Beogradit, tha, këta malësore, ku t'i shojnë, tha, qmenën, krejt, tha, tërlaven, tha, po, tha, ku midis qysh kanë munda me ekspozit. Thash, hajtë bërë, thash, po, që pa, dertin du t'mi bajtë une për ato, thash, jo, kur ta punë a mirë, tema, nesë, une, bolla dhe mu ma se mashtini një farë, adi fitili, po, kur, hajtë, thash, tash ti neshe, risha tu, kur shdi Gjoshkova te galeria, tash për me ma thy, që ato që, ma tha shoqja, kur pisha një kolegë për i Beogradit, isha artë të prit te galeria. Po, mirë mëngjes, shërbesh tartë, po, si jesi, po, tha, kom ardhë, me të një mu, me i aranzhu punimet, kom ardhë me qef, se shumë ka ardhë e mirë kur e kom pa thirjen, se ki me hap ekspozitën, erdha tha, bar një sërpriz me ta bo, me të një mu me i aranzhu punimet. A di, qatë ndimes me ta bo. Sa ta s'kishin kësi aranzherë. Su që ka galeria, di. Po ty mërshë dikon, vetë ka pakës, e dishe parafërsisht se dushet me pa galerin, sa eksponate parafërsisht formatit mundet me i zanë. Edhe, unë e kisha vizitua të për ditë, sa të isha në galeri me 100 herë, isha shku me pa ekspozita. Edhe, aj po më vjen, e ma thej pak ato, që shqyrë bërë thash, me sa vëllnet hyrije vine, ta e din që shka bëj unë, që farë krimtarije bëj. Mase i ku më ndryshu ati të gjone, se s'mund të rish, vazhdimisht me punu me kësi gjone. Aj njëri bëhet monotonë në krimtari. Se krimtarin ti mund të arruish. Mund të arruish ti drejtshkrimin, dorëshkrimin. Mund të arruish gjuhën, e artit tënë që i flet. A ti mrena si gjuhë, shka mund të flasish, shka mund të shkruish, nuk është të thonë ti gjithni me bo një gjatë të tjilë. Bo të monotone e njetë. Sa do t'jen aja e bukur, sa do t'jet e mirë, shterët edhe bohet averzion për dikon, e shetit në galeri dhe del për galerisë. Po, i pash, kjo si aja si aja tjetra, kjo si kjo, edhe u kry, u pa ekspozita. Jo. Teknikën kër e ki, teknikën që e kultivoj une, ta shtë s'po thamë që po, që të nuk e kultivojnë. Ju ku mundu mi u ofru në Shqipni fakultetit, po gjeloza, atë, jo veç ndash me ardhë,
workshop, ku bërë për kjo ka shumë problem, kjo shumë problematike për workshop. A di kur vijet workshop? Workshop vijet atëherë kur ti ki një njohuri, e qatë njohuri donë ti me ngrit, edhe donë me begatu me gjanat ma të ndryshme, ma tjera. A ti tash për herë të parë po nine, po shep për këto gjana, e në workshop. Workshopi kërkon bazë, me njohë diçkafin. Se që shë boni Fatmiri, s'ka lidhë. Jo, mërë jo. Ati studentit me imet diçka. Me imetën kokën e ti në diçka. Kërkova me shku, me i dhonë, kështu ligjërata, në i kënene. Do shikojmë. A vetëm pa të nësirë, vitin 86, vetëm pa të nësirë, mu për grafik shqyqin për dizajn, për në 86 se për më përzien, 86, me dhonë ligjeratë, me dhonë mësim. Po, situata nuk ishtë kushqysh. Edhe drojtëm, me shku, dhe nalëshim pashaportat, s'na jepshin më snajnë. Edhe mbeti ajo andër, thash, une kom ardhë, kom dalë në pension, edhe muj me kontribu. Por jo, thë vish me workshop. Workshop. Ajo është hajgare. Kjo është... Po në mas 2000, kur jeni pensionu ju? Kush? Ju, kur jeni pensionu? Po? Ka, tash... Po është mas vitit 2000? Po. Jo. Jo. Une, kur këmë qenë në Shqipni, këmë qenë tash ma vonë. Po mëndoj, kur jam pensionu, po flasë. Kure ju 86, po në 86 ju këmë thonë me ardhë, atëherë e më kanë thirë, 86. Kur ta vdekën me hoxha. Atëherë e më kanë thirë. Po ne zgudzëshim për shku. A këto që i këmë thonë une, ka qenë të zhvonë, ku e më danë pension. Ajo që më kanë thirë ata, ka qenë 86, ma heret shumë, të këmë pas, hala këmë qenë forcën, këmë qenë me vendime, pa marrë parasysh, ato gjana, po ne sakrificin donim të abonim, mirë po ishte e tepër që mes me rap viktim, në mërshin edhe në sakatojshin me gjitha ato pengesat që ne në arsim kemi qenë të monitorum shumë herë. Mu, si sekretar të partisë, kanë pasftu, aty këmë pa vetën që muj me kontribu diçka, jo vetëm në artë, po edhe në punë profesionale, me edhe punë shoqërore. Më pa të nëthirë atëherë komitetin komunal, njëherë të ka qenë bisedë rast, me të informativë, po me dhonë dhe një mendim për disa shokë, për disa kolegat, me dhonë, disa mendime une. Ti si sekretari partisë aty, me thonë disa mendime, keni kështu, da probleme, da kështu, andeni kënene, po kur t'ju kom këthy, mini tanë bukur riskant, po thash, o bashkë, o bunarlit bëhet. Me të vërtet, thash, ka herë, se kemë fa politikin, adi po amaterske, njërë amatereske. Aja ishte konë shumë e qëlluma, adi pak, thash, po ka dalë bërë, thash, këto ekspozita, thash, që kemi bo, thash, në për Jugoslavi, që kemi ekspozu në Rumani, java kulturës, që kemi ekspozu në Sloveni, java kulturës. E në kretë të galeri që po ekspozojme andek nej, kush ka afirmu ma shumë, qëta kolegët me studenta, ata kolegë që kanë afirmu qëtë Kosovë, qëtë vend, qëtë strukturë, qëtë qëtet, tash misa katos ata, a qaqë shumë pasën bo me kate, thash që ata duhet me misa katos, thashë. Jo, po duhet me gjithë, ti me ndo mirë, thash që shë pa thamë, unë nuk dalë për zyres, me qëtë fjallë me ndo mirë. Se aja me ndo mirë duhet me thonë që
dush marrë apet me raportu. Unë e marrë këtu nuk vi. Edhe ato kum përfundu. Çështjen politike, edhe me politikë, thash mira kurrën e kurrës. Edhe ajo ishte që sa mundesh me kontribu, se me qenë dikush mund me shkun me thonë keq për ata, me qitën pozitë keqe. Situata ka qenë shumë e koklavitën me mbjetu, edhe si kryus, edhe me rujt kolegun, si pedagog, edhe si njeri, që shka dhe të thëshe une me i thonë për një koleg timin me fol keq. Aja automatikisht dalë për punë. Qështu që të fëmija gani, qështu shkun të kretë, qështu gradualisht. Atë stacionohen të lufta, të që e të një, në të nëntën, që shkillën lufta të juve? Ore, ka fillu njëjtë për krejtë dhe neve, për që shkillën juve, që e të një? Po, të thëmë vërtetën, ajo është përkryu si dyherë ma e vështirë se ato emocionet, se njeri mundet me mbjetu, me një kafshat buk, me një gjellë begat, me një pak diçka mundet me mbjetu. Artisti nuk mundet me mbjetu ku një ki ka ato rëthanat për krimtari. O shumë e zëshme. Edhe si s'mundesh me kryu, është njësoj si kur mes me hangër buk. Si kur mes me sjeni ushqim barku. E ki shpirtin pa ushqim. Ti barku e frin e man. Por ndjenjat lypin kërkojnë me pa gjana të reja. Vlojnë e për kokë me meditime të reja. Ato nuk mund mu shpraz. Nuk kanë ku. E arti dënë me pas një qëtësi. E ne, të thëmë vërtetën, e kishim të ashti edhe se patën mbi kokë, dyherë, edhe si pedagog, edhe si kryus. Une ndërtesën që ato atelen ku këm pas, ka qenë e sekretariatit 4 katë, kanë qenë banorve që kanë pas shpijat. Pjesa tjetër, dhe në 12 katë, ka qenë e banorve, qëllit kanë qenë punësumë në sekretariat. O policë të uniformum, o civili që kanë punu në përzyre, por pa marrë parasysh, sekretariat kanë punu, ata krynë edhe misionin, edhe pëse si ka teshat, e kalët e ta, a e krynë misionin, edhe me të pame, edhe me të nine, ka për obligim me referu, gjithë shka. Unë në zansave të mi, studentave, ju thesha, mos më të boni të lifti, ka një, 1, 2, hec, mosut, ku përshkoni? Në gjane numër 36, aty numër, mes ma që dikena di. Ishte me droj, pa ma bin, u i konturisht, si pedagog. Ma nëjne, ku me gjithë inspirimin, u dështë paqare, për të sëd, për të nes, për të mas nes, po bëhet ma mirë, kur i nishe gjithë ditën protestat. Unë e kom grafiken, pikturën, të punu me aty në salon, të inspiru me për protestave. A ditë jam inspiru atë pikturë, të punu më s'ki të vogël, ma nëjë tash e kom realizu të madhe, e kom punu ditën kur e në bëhë protesta. Indigjojshë, ullorejke rruga, ata i thëshën më shaltita, tash të që aty të teatri ajo, të korza, poshtë, defilojshën, po protesta, une, ku me gjithë inspirim. Por ka herë me zërë, ka herë për thëshën njëri, po bojka, edhe në këtë njërë po bojka. Po thë s'ki, prejtë sot, ishte më lefe, arti dënë të gufon të byrë, qëtë një, qëtë tjetër, këthirë në ekspozita, kjo galeri, të mi heshtë, me shukat, jomër nuk për shukati, përja që një grafika tine, përja që një grafik tine, për bëj këtë, hapi hypa aeroplanit, shkon Zvicër, bona ekspozitën me tërgu në Shatel, në Lozan, në Sëri, 3 ekspozita i bona, mërëna një muaj e gjys, ka 15 dit, atje, 15 dit, atje, 15 dit, atje. Aja ishte, bilim kë,
Agim Ramadani në Cyri ishte si sekretar i kulturës, ishte sekretar për kulturë. Gre vetë më ka pa hap ekspozitën, Gre Agimit më ka pa hap ekspozitën. Duhet, aty ndishe, në në vlën të trikështimi, ti u planifiko këtë gjithë shka më keqe. Ti u dëshë më shku me bo ekspozita atje, me argju pare, me argju material, me dhonë studentit material. Po kur e mendoj kretë këte, po thëmë ka njëherë është një energji që ka njëherë kur veç po i ndigjoj fjallë të mija, për thëmë, unë e po i flasa, po i thët dikush që nështë i pas në bo, unë e dikush. Apo dikush e pasa monitoru punën teme, edhe po mi thët. Jo, mërë jo, jem dokumentat, kom fotografi të Cyrit, kur më kanë ardhë me tupana, me ma hap ekspozitën, me tisha kumtare, që kom fotografi të i kam, po e kom map njipin vajzën e kësaj vajzës, njipin e në kra, merdhaj, gjysh, po, të jenë emocionet me tardë, edhe kështu, mirë, po ato ishin edhe, kishte edhe një të mirë, afirmim i kulturës, që i bëjshë atje, shkrujshë gazetat, ajo ishte prap një afirmim. Sa mbike mu mirë, për shemë, dhe mbike mirë, i kom ato gazetat premit që tume, ju bike mirë edhe këtyve, shqiptarve. Shqiptarë Albanën, Albanën shqiptarë, Kosova shqiptarë, Albanën, Kosova, Albanën. Atër e këqyshin situatën ma nëshe, kur e shifke që edhe ky ku ka shqiptarë, edhe ky ku ka, po, e ngrit ke pak, edhe ta thëshin, për nga bjenë edhe neve, si më thonë, për nga ngritet rejtingu, po, plot, kështu, ekspozita, ku kum ha? Bombardimet, ja ku eshe? Bombardimet, isha në klasë, isha, po. Isha në fakultet. Po, është një situatë që gjithë kush e ka përjetu në të mënyrën e vetë. Që ishte e papritë, nuk ishte, aja pritë e bilim sa ma shpeta, por që do të në ndodhë me aja tjetra pas bombardimit, do shtë në të mënyrë nuk e pritnim, por unë e këm pas siguru paka shumë krimtarin time në slajda të mëdhaj. Këm pas bos, gjithë krimtarin time këm pas fotografu në slajda. Që kom atë. Derit atërshme, sa ishte koha. Edhe që me ndodhë të ma keqja, far egzodi, kur gjohë së muj me marrë me vete. Qato slajda muj mi shtitiko. Muj mi shtitiko. Mi më shef. Dhe ashtu në emocione sipër, ku erdhë koha e luftës, e bombardimit, u desht me lëshu Kosovën, u desht me lëshu Prishtinën, Banesën, dhe një natë përpara na urdhërun polisë që nesër Banesa në orën 8 me qenë zbrazët, me 41 familje me qenë zbrazët. Për fundit të Bastredi u futën forcat policore se u bombardu stacioni policor. Erdhen hinën pas tërët poshtë. E na për me qenë ata të sigurt, mes me egzistu në aty, se na ishën gjithë me Bastredin. Edhe me në largu neve. Mirë, që keme bo, shoqës palojnë gjonat ma akute që kemi, edhe duhet me dalë. Dokumentat që ishin ma primar, i morëm dokumentat, e bona një shtres
torbës, se thash rroba qepsi, pse rroba qepsi tash I gjinën dora, edhe e kum bo një bazament tjetër, I kum shti krejt dokumentat, një karton për Shqipëri, kum kep kartonin, edhe kum bo kartoni vetë që u konë për fundi, I vetë torbës, I kum shti aty në nylon krejt dokumentacionin original, që kishim si fotokopje, duplikata, diqka, thash majnë torbë, në qanë, thash majnë që me t'y li policia, dokumentat që to I kemi, shka kemi, që to, po. Ato vendime të shtëpie, banesës, që kishim dëgjona, ato I shtina mrena aty. Tapia në kisha shpinë në Gjakove, kreti shtina për fundi. Edhe e qepa smirësh I vesh fare. Pas në qitë teshat aty, do më shprazit teshat kur zhjo kërkuni. Dhe, erdhë mëngjezi, fillum zbrazin, u zbraz banesa, shoqja tha po e pysim një shoqe thajnë, a na pranon, te bashkësia tret lokale Prishtinë, në Dardani, po ashtu. Tha po, e jeni. I thash, I kemi të gjitha, kishim marrë. Me së gjokë që kisha bo gati, për dimen. Ma mora 2 paqeta vezë kisha, ama mil, a kisha makarona, a kisha sheqer, a kisha gjalp, a kisha gjitha I kum pas përgatit. Kim pas në zu për Sarajevë, si a di lufta ka zgjatë shumë edhe I kanë rujtë ato gjanat. E unë I mora ato të gjitha, të menu se çfarë lufte, më njëri hup, s'ka lufta aty me bo. Edhe I thash, I kemi të gjitha, mos droj se dush tash me na baj dertin për buka në gjithë, të gjitha I kemi. Aty edhe një natë, të nesëmin, kanë ardhë policia, krejt ato largje që janë ato ciliterat e lartë, me dalë për atyt. Korobora 12 e kanë zbraz, krejt në ndërtesat në për vetura. Edhe jemi nisë drejt Macedonisë. Po. Kur kemi bo me hinë Macedoni, në kufimin Macedonin, këmë thonë shoqës, këmë gabu, thash, kemi harru, thash, slajdat. Me ndo, thash, tash, me mpyt dikush. Kush jeti? Jam piktor, profesor, jam grafist. Ku ki? Mba qkafit më pa. Kur gjos s'kam? I kum pas bugatit të gjitha, slajdat të mdhaj. 6 me 9. Thesha s'kom, dysh lujta mensh, një javë dit aty, por a njeri s'ka që ka me bo, jetë amël, ku I shisha se njerëzit vdeshin, atër s'kishe që ka me bo, do të pajtu, një javë dit, kalum në Macedoni, kalum 2 muj dit aty, ditën kër hynë NATO-ja, I zotë I shpisë. Unë si I hotu më fare. Po hinë trupat dhe po shqyqojmë televizion. Ajë tashti mu me bishtësynit për më qyrë reagimi im. Unë ashtu I ftaft, dësis, për disi qka për mdodhen mu. A hup në ndjenat, kretu, a sin habi ashtu, se di njeri u ashtu me qenë I pak koncentrum, se me bërtit që qyre a në këni, po kreti humbun, pëse di as pëse, ndodhe ajo, e po më këshyra I, tha, a Gjafatmir, tha, a nuk po këzor, tha, që po hinë nato ja, po mërë po, thash, që shkohet I, thash, tash, do t'ja u bojnë këtë, do t'ju rutlojnë këtë, pak më dhaj, tha, që ki qef, tha na nesër është e shtune, punon taj, libari.
Libari Shqitës. Tha dilën, me mëngjes herët, tha naja shkelim kismet, pëse da premte shtune, tha mas nesër, tha në saba me dritë, tha na shkojmë në Prishtinë. Edhe këshysh që shëki situatën. Hiq mëse më rakos të ashti. Më thësha tash, po bota, po ku mi di që na kanë bose. Hajtë bërë, tha se shkojmë me këshyri, me bojmë. Edhe ashtu veprum, të dilën me mëngjes, ne nisimi me makinën e tij, dhe më rrim në banesë. Kur ju kom afru banesës se ne në ushtri kemi mësu, se unë e kom kry ushtrinë, ase kohën, kemi mësu që almiku, ku të largohet, i minirat dyrt. Që ku të shkon ti, eksplodojnë atë. Edhe ky Naseri, që ky pronari i asaj shtëpisë ku isha unë, e kishte kry ushtrinë, edhe ai e dinte atë. Thash Naser, thash, mos u frigo, ose nuk frigof, shko që aty mas tubit, thash, që atje, thash, ti unë e mrena, e ti e mas meje. Se e di, se e shisha që rike mbas. Frigoj, edhe hi mrena, edhe ne kemi pas ofru drejtarët. Po qysh kishim kazermat shumë ofër, ajo detonacioni qivike, neve na qoj kënë kom, na dredhke shpinë, na dredhke banesën. Ishin qelë krejt drejtarët. Shish mua, të Salamadi krejt ishin qelë drejtarët. Ploni me spëta, e rruga e në shpe. Thash, Naser, thash po ham pak bukë qëtu, e bom, se kishim marrë me hongër, e të zbresim podrom. E podrom, i kum pas më shef, kredi grafikat. Podromit ja kum pas bo një derë dë burgut. Trash 10 centimetra profilin. Jo profil, po kësi tub, është 4 orë, kësi plot. Edhe 2 milimetra lastin e trash. Me 3 brinqi pjerta kështu që mësme mund të më lakuja. Ska pas ato veç minat, më ishin me që hava me himrena. Me hi dikush mi thy, shans nuk ka pas. E për që aty ja kom pas hek vëzvezën, me hi që aty dikush të shka, por me gjitha te, ta biqojnë, që kanë bo, kur i kom hi, kom qelë derën, kom pa atë grafika dhe të, thash, Naser, muj me hongër, muj me nej, me bo muhabet, edhe një dullen gratë, një grua kujshive, një burri kujshive, ju dhash të pricat që më të praj mu buka, s'kishin as buk. Ju dhash bukën, ju dhash do të gjath të praj, një Coca-Cola për gjysën një dham atyne, ishin të meru, ishin frigu ata, këshin e gruja e qalë, s'mujke me e burri ka nej shkaku i grus, që aty ka nej, krejt ato detonime që ka ndodhë, krejt ato, ishin të meru, edhe ashtu që manajne u këthym përsëri, i morëm familjet, u këthym i kryum jetën, e bona një modifikim, aty ku kishe banesën terasën, e bona terasën time, e bona atelen time që kisha e shita, e bona qatë kompenzim, e rrita 24 metra, i bona këtu 60 metra, aty bona një shlirim edhe e zhvillova kremtarin prej asaj dite ma shlirimit deri para një mujdite, para një mujdite ku kom shtypate, që një mujdit nuk kom punu fare, se ishen hap me tuj pru këto grafike, tuj kornizu, tu ma pru tavolinin, tu pru presen, këtë dorëzën e madhe, këtë rotën ja kom qitë tashti, se nuk e ka pas, tu bled, tu bo dishka, ju e janë një dit e pruna tavolinin, ju këta pruna këtë kariken, ju kështu që tu e kompletu, kështu një mujt dit jam fare me artë, nuk jam marrë vish me meditim si po zhvillohet e curia punët. Ta shte besoj që
do të nërejshë të dhe kohë se këtu e kam ngrohjen, i kam ngrohjen qëndrore, muj të me e ngroh, po nuk e kom mërshu qëllimisht, që 2-3 radiatora i kam, po ende si ja kom njës punës, edhe thash mos të krijoj shpenzime koti, tash duhet me menu për një ekspozit retrospektive, si rezime i kësaj bisede.